والله للمظلوم خير مؤيد. الله أكبر فوق كيد المعتدي. والله للمظلوم خير مؤيد. الله أكبر فوق كيد المعتدي. الله للمظلوم خير مؤيد. الله أكبر فوق كيد المعتدي. الله للمظلوم خير مؤيد. أنا باليقين وبسلاح سأفتدي، بلدي ونور الحق يسطع في يدي. يا هذه الدنيا أطلي واسمعي، قولوا معي الله فوق المعتدي. الله أكبر فوق كيد المعتدي. الله للمظلوم خير مؤيد. الله أكبر فوق كيد المعتدي. الله للمظلوم خير مؤيد. جيش الأعادي جاء يبغي مصرعي، بالحق سوف أرده وبمدفعي. فإذا فنيت فسوف. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلى هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وبعد. فلندرم الله نماذر وارتبارك وتعالى ذبيم صلوات ببيغمبير محمد صلى الله عليه وسلم ذنبي شوقتتي بسنك ذنبي تجثت تتسلت ديكون ذترسين روغن تير ديرن ديتن جكيمت بستيبل الزر المسلمان
اذا متيمني موين امر ترحميتت تبرتيتت تؤنيتيتت موين تسلن الله مظروار درقي ذرات ذهدية بركتان يرز يمي ذا متين ذيت شنبار تموي تمغ موي تباشاتش تشكا ثان بيغامبير صلى الله عليه وسلم أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره إتق من النار ذيت ديت شي بارك تموي رحمة بري الله تمضروم ذيت ديت شي ديتك تموي تمض مغفرة فالي بري الله تمضروم ذيت شي تريت اكتموي تمض امنستي ذا لارقم ذا فالي برجثمون غا زيارمي جهنامت بري زيارمت جهنامت غا الله مضروم edhe me te jemi duke u knaqër në këtë muaj të madhë, dhe sa shpejt po na kalën në këtë muaj i madhë, si kurse muaj të tjerë të cilët kalojnë shumë shpejt dhe jeta shkon shpejt, dhe ilumja ilume i cilë është knaqër me Allahun dhe me dinin e Allahut dhe me ibadetet e Allahut, i bën hizmet dhe shërben këti dini sepse i ka bën hizmet dhe i ka shërbyje vetë vetës e ti. I ka përdor met dhe logike në shëndoshtja ka dhanë Allahu Azza wa Jalla në vend të duhur. Dhe në kohën e duhur dhe se ka leju me kalu asë një minutë dhe asë një muaj i madhë dhe asë një ibadet dhe adhurim për shfridzuar dhe për në nështruar Allahu të bareke wa ta'ala. I lumë tërë është ai njeri në këtë dynja dhe i lumë tërë do tjetë nesër kur dalë par Allahu të azzë vë gjellë. Myshë dhe për krejta ta muslimon të cilet me malë e kanë pritë këtë Ramazan dhe me knaqësi adhrojnë Allahun dhe agjerojnë Ramazanin dhe lusin Allahun të apranoj duat lutjet agjerimin i badetet në tërsi gjatë të muaj të shajtë. Vëllëzër muslimon këj muaj i madhë, muaj i cili muslimanin e ngrit në shkallë të lartë të dëvat shmeris, të sinceritetit, zëtën për këtë ka thonë Allahu Azza wa Jalla, kutibe alejkum us-siyam, kema kutibe ale alladhina min qablikum, la'allakum tattaqun. Ju e është bërë farz agjerimin në mënyrë që ju, të jeni sa më të dëvat shumë, të keni frikë Allahu në madhrumë. Dhe dëvëtshmëria është andër dhe shpresë dhe vullnet dhe dëshire çdo besimtare dhe kërkeset madhit Allah prej rëbëve të ti që të jenë të dëvëtshëm dhe ja kë Ramazan është prej shkaqeve të forta që të realizëm ty e këtë dëvëtshmëri apo këtë cilësi të cilën Allahu e kërkon prej teje të bareke o të ala. Kë Ramazan në përmjet të cilit plëtsohën shtyllat e islamit, që shka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, bunje lë islamu ala khamsin shahadet wa la ilaha illallah wa ana Muhammad al-Rasulullah, wa iqami s-salati wa ita'u s-zakati wa sawmu ramadana wa hajju l-bejti men istata aleyhi sabila. Islam është ndërtuar mbi pas shtylla. Shahadeti se Allahu është një nuk ka tjetër, dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është rab dhe i dërguar i Allahut, në Resulullah. Falja pas kohëve namaz, mrena ditës, dhanja zeqatit, agjërimi muajit Ramazan, agjërimi muajit Ramazan, dhe ne jemi në Ramazan, dhe haji për atej cili ka mundësi për ta kryer atë. Natyrisht, ai cili lën këtë shtyllë të islamit mangu, e ka mungësuar dhe të coptuar islamin. Dhe se islami tina është i mangët dhe shtyllat e islamit janë të mangëta, dhe në të kundërtën me kryrën e këti obligimi me emrin Allahut muslimën, e kryrën edhe një farzë dhe që një vend një shtyllë të islamit. Kjo Ramazan,
në përmjet të cilit Allahu i madhruar dhe për shkak të cilit liron nga zjarmi gjehnamit, amneston nga gjehnami me numër të madhë njerëzish, të pa kufishëm vetëm Allahu Azza wa Jalla din. Ka thonë pejgamberi alayhi salam, inna lillahi ta'ala inda kulli fitrin u të qae minën nar, wa dhalike fi kulli lejletin. Allahu i madhruar për çdo ditë në kohën e iftarit amneston dhe fal njerëz dhe liron nga zjarmi i xhehenamit dhe atë çdo natë gjatë të muaj Ramazan. Allahu na boh prej tyre ya rabbel alamin. Ramazani, i cili është shkak i fortë i faljes së gjunaheve, për çka ne vuajm më së shumti, vuajm prej gjunaheve të mëdha dhe të shumta, të pa numër ta, të cilat na kanë mbuluar, të mirët na të mirët, por nuk jem duke i parë dhe duke i vrejtur. E Ramazani me emrin e Allahu të na i falë këtu gjunahe. Ty shka thanë pejgamberi alayhi salamen, sa me Ramazan e imanen wa ihtisaben, gufire lehu ma të qaddeme min dhembi. A i cila gjeron këtë muaj e Ramazan, me iman dhe bindje në Allahun Azza wa Jall, se është shtyllë prej shtyllave të islamit, urdhër prej urdhrave të Allahut, farz prej farzëve të Zotit Gjellë Shanuhu, kanë dhe duke kërkuar shpërblim të Allahu për këtë punë që e banë për Allahun, kanë për t'ju falur atina gjunahet nga i madhi Allah të bareke wa ta'ala. Për atë mësë që dytëni kur Allahu ndëroj agjërusit, dhe janë gjitin apo emrojnë një prej dyrëve të gjenetit me emrën Rejan, dhe tha pejgamberi alayhi salam, sa ajo derë është derë agjirusve, thirën një atë derë, o jo agjirus, e janë edhe fëtnu në te. Prej të dyrëve të gjenetit, një prej tyre me emrën Rejan, ftohen nga melaqet e Allahut të cilat i presin rëp të Zotit para dyrëve të gjenetit, melaqet me qef dhe në disponim dhe të knaqora, që Allahu Azza wa Jall një numër të malë të rëpve të ti, i shpëtoj nga zjarri gjehnamit dhe wa mund se i me kalu siratin, atë ure cila është mbi gjehnam dhe nuk ka mundësi i mu afruar të dyrë të gjenetit, pa kaluar atë urë dhe pa kalu mbi gjehnem, dhe me laqet e Allahut i thrasin rëp të Allahut. Agjirust, nga një prej këtyre të dyrëve që uajtur me emrën Rejan, o ju agjirust e janë edhe fëtnu për këtë derë, se ne jemi duke ju pritur juve, dhe kjo është vendi ju, i cilë është pregaditur për juve. Dhurat e madhe prej të madhit Allah, të bareke o të ala për ata të cilit, i shërbejnë këti muaj të shajtë dhe të madhë. Ky muaj i madhë, ky muaj i bekuar, i cili bën shëfat për rëbë të Allahut, të cilet ja kanë bo veti haram, o shqimin gjatë kësaj kohë, sa në ka ordhruar Allahu Azza wa Jall, që shka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, as-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyama. Qur'ani dhe siyami, Qur'ani dhe agjirimi bojnë shëfat robit e Allahut nesër kur dalin për Allahut e bareke wa ta'ala. Thët agjirimi o zëtë, unë e kam lanë për hangër dhe papi. Unë e kam lanë për hangër dhe papi. Për ndryshaj nuk e ka distancuar dhe larguar ushqimin e vetë dhe knacit e tia trupore, pse ju kanë gërditur apo nuk ka pas nevoj për to, por për hatër temi kalan ato, ma mundësën mua o Zotë t'i bëj shëfat këtina. Ramazani e takojmë dhe na del për paran ditën e kiametit dhe kërkon prej Allahut që neve me na fal atë ditë madhe, ku njeriu pret shpëtim dhe ndihmë,
nga çdo kush që vjen, por nuk vjen dihma nëse se ke bë punën në këtë dunja. E ata të cilët lodhen në këtë dunja, i bojnë hizmet këti muaj i të madhë, e dojnë këtë muaj dhe përqafojnë këtë muaj me emrin e Allahut, do të takoj nesër në ditën e kiametit, se të muaj Ramazan është i patrup jo konkret, ndërsa naheret Allahu e bënë me trup fizik, i cili na del për para, shofëm dhe na flet dhe kërkan prej Allahut, shefat dhe ndërmjetësim. Ky muaj i madhë, i cili është shkak i fortë që njeriu të largohet larg, larg dhe shumë larg nga zjarri i xhehenemit, Allahu na largoh prej tina ja Rabbel Alemin. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, men same jomen lillahi ta'ala, men same jomen fi sebi lillahi ba'ad Allahu wajhahu anin nar, 70 kharifa. A i cili agjeron për Allahu një dit, vetëm një dit, e lemu 30 dit, Allahu kap me largu e ftyren e tina nga zjarë i gjehnemit, larg distancë 70 vjet. Sa me hec 70 vjet larg gjehnemit, Allahu e largon robin e tina për hatër të një dite që ka agjeruarë. Paj që agjeron Ramazanin krejt me emrin e Allahut dhe nuk bën ndryshe vetëm agjeruar krejt. Sa largohet prej zjermit të gjehnemit dhe natyrisht njeriu sa ma larg gjehnemit ma afër gjenetit, sepse ai o do të jetë në gjehnem Allahu na rujt, ose do të shkoj në gjenet e në vendin e tret nuk ka se ku të shkoj. Ramazani për hatër të cilit dhe në të cilin dhe gjatë të cilit hapen dyrë të gjenetit. Qysh ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, idha gja e Ramazanu futtihat e boabul gjenne. Kur të vijë Ramazani hapen dyrë të gjenetit dhe mbyllen dyrë të gjehnemit, wa gulliqat e boabul narë. O sufidet i shëjatin dhe lidhe në shëjtanët për hatër të këti muaj të madhë o ju musliman. Dhurate dhe hedije prej Allahut Azza wa Jall. Hapen dyrë të gjenetit dhe fjala gjenet e ambel dhe shtrejt. Dhe gjenet të shpreset gjdo muslimani, i cili thët la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Gjenetet të shtrejta dhe të ambla të cilat Allahu Azza wa Jall për të thët, gjennatu adnin illeti wa'ada rrahmanu ibadahu bil ghaibi, innehu kane wa'duhu ma'tija, la esmaune fiha lagwan illa selama, walahum rizkuhum fiha bukratan wa ashija. Tilke l'gjennetu l'leti nurithu min ibadina men kane taqija. Gjenetet të larta dhe të qmuara dhe të bukura dhe të papërshkruara, të cilat Allahu i ka premtuar, apo ka premtuar robëve të ti në këtë dynja, pa i po ata gjenetet. Pa i po ata gjenetet Allahu ja ka premtuar atyre, por premtimi Allahu do të vjenë dhe ja erdhi tash. Dhe ja erdhi kur dalim para Allahur dhe ta kalojmë siratën dhe na urojnë mirë se ardhi e me laqet. Erdhi gjeneti, erdhi premtimi Allahut, erdhi koha me shijuar premtimin e Allahut Azza wa Jall. Gjeneti këtu të cilat Allahu vazhdon me tutje dhe thët nuk ndëgjojnë të fjallë të pa kuptimta dhe të pa moralta dhe të pa venda. Atyre u vjen rëzku i tyre sabah dhe akshon pra pandër prej. Gjenete këtu të cilat për thëtë Allahu a japë më rabëve tonë që janë të dëvat shumë. E ne thamë se agjerimi është prej veprave të forta, të cilat i japin dëvat shmëri besimtarit,
ngrisin në shkall, ty do vë të shmëris në këtë dynja. E atje Allahu po thot xhenetet japëm të devotshmëve. Pra me azjerim ngritëm në shkallën e devotshmërisë dhe e shijojmë atje xhenetin të cilin Allahu ka përgatitur për të devotshmin, insha Allahu taala me emrin Allahut te bareke ve taala. Ato xhenete për të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon, ka thon Allahu azza wa jall: أعددت لإبادي ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. كثان الله كم برغاديتور پر رب تمين جنيت شكا سيني سكا پاد ويش سكاني ذا من دياني ريوت كور سكا شكوار سكا مندسي مپاز ديشكا كاچ تمير ذا تچو ديشم نجنت ذا كثان داشي مورت تور كته لزن آيت الله عز وجل: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ذا أسن ينيري نكدن سجكي كام شيفر الله نجنت جزاء ذا شبربلم shpërblimi veprave të mira të cilat i kanë punuar, dhe në krye të veprave të mira dhe prejme të mirave është ky muaj i madh, është ky agjerim o musliman, është ky përgjigje urdhrit Allahut azza wa jall, i cili ka thonë: femen shahide minkum ush-shahra falyasumhu. Ai i cili e nxen gjallë, i shëndosh dhe përjeton këtë muaj Ramazan, letta agjeron në mënyrë të prerë, ka urdhëruar Allahu, dhe ne pa u kujtuar dhe pa u hezituar i kemi thonë Allahut azza wa jall: gjithsesi Zoti jon, gjithsesi Allahu jon, pa tjetër ne do të agjerojmë Ramazanin ton dhe krejt farzët dhe vepra tjera për hatër ton, o Allah, kem për ty kryer dhe as pak nuk pritojmë, por vetëm prej teje me na i prënuar kërkojmë, dhe për tu me na shpërblyer dhe nga zjarmi gjehnemit me na larguar, edhe në gjenetës si fundi me na futur. Vëllezër musliman, muslimani kënaqet në Ramazan, knaqet në Ramazan, freskohet në Ramazan, ushqehet në Ramazan, ngritet lartë Allahu në Ramazan, largohet shumë nga shejtani në Ramazan, spastrohet shumë nga gjunahet në Ramazan. Elhamdulillah prej Allahut për këtë Ramazan, elhamdulillah prej Allahut për krejt këtë islam, elhamdulillah prej Allahut për këtë din me të cilin Allahu na ka ndëruar dhe zemrat tona me të na ka ndriçuar. Lutën Allahun e madhruar, duat dhe lutjet ma u apranuar. Pastaj bini istighfar dhe kërkoni falje nga i madhi Allah te bareke wa taala, se është muaj ku pranohen duat dhe lutjet dhe istighfari më shumë se sa kohërave të tjera, në veçanti në këtë ditë të madhe të gjumas dhe në veçanti në këtë kohë ku jemi të drejtuar nga kibli Allahut, ju kemi drejtuar Allahut ton. Bini stikfar të Allahu jont na i falni e Allahu gjunahet, krej gjunahet tona, ti o dhe zëj Allahu popullin ton, miletin ton, në veçanti rinin ton dhe o dhe hecat ton. Dhe lutën Allahun për gjenet, estagfirullahi li wa lekum wa li sairil mu'minine min kulli dhambin, fastaghfiruhu innahu. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fa